Mirë se erdhët. Sot do të zhytemi në një temë vërtet thelbësore për çdo lider, vetëdijen emocionale. Do të zbulojmë së bashku pse emocionet tona shpesh marrin frerët dhe më rëndësishmja, si të mësojmë t'i përdorim ato si një forcë për mirë. Po, le ta nisim me një pyetje që me siguri na ka munduar të gjithëve her pas here. Kemi parë lider të jashtëzakonshëm që, papritur, në një moment kritik, bëjnë një zgjedhje krejtësisht të gabuar. Pse ndodh kjo? Po, përgjigja, shumicën e herëve, fshihet thellë brenda nesh. Imagjinoni pak të scenar. Presioni është në maksimum. Një projekt i rëndësishëm sapo ka dështuar dhe reagimi i parë, ai instinktivi, cili është frustrim, zemërim, ndoshta kërkimi një fajtori. Pikërisht këto janë momentet kur emocionet e pakontrolluara mund të sabotojnë gjithçka. Dhe kjo na sjell drejt për drejt tek ajo që quhet pika e verbër e liderit. Janë pikërisht këto reagime emocionale. Ato janë aty si një shofer i padukshëm që drejtojnë veprimet tona, por ne shpesh nuk i shohim fare derisa dëmi është bërë. Dhe ja ku qëndron çelësi i gjithçkaje. Problemi nuk është të ndjesh zemërim apo frikë, ato janë njerëzore. Jo, problemi i vërtet lind kur ne nuk jemi të vetëdijshëm për praninë e tyre dhe i lejojmë që ta marrin timonin pa e kuptuar fare. Okej, atëre si e ndriçojmë këtë pikë të verbër? Si kalojmë nga errësira në drita? Po, përgjigja qëndron në një koncept të vetëm, vetëdia emocionale. Le të zbërthejmë se çfarë do të thotë kjo në të vërtetë. Në thelb është kjo, aftësia për të kapur një emocion në fluturim pikërisht në momentin që ai shfaqet, për të kuptuar pse është aty dhe si po ndikon tek mendimet dhe veprimet tona. Kjo aftësi është themeli i gjithçkaje tjetër. Për të filluar, le të ndërtojmë një lloj fjalori bazë. Sipas psikologut të njohur Paul Ekman, ekzistojnë 6 emocione themelore universale që i ndjejmë të gjithë. Ti njohësh dhe ti e emërtosh këto, është hapi i parë për të deshifruar sinjalet që na vijnë nga brenda. Dhe kjo ide ndryshon gjithçka. Duhet të harrojmë etiketimet e mirë apo e keqe kur flasim për emocionet. Mendojeni kështu: zemërimi, frika, madje edhe trishtimi nuk janë armiqtë të tanë. Ato janë thjesht të dhëna, janë mesazhe nga sistemi ynë që përpiqen të na tregojnë diçka të rëndësishme. Mirë, por si funksionon gjithë ky mekanizëm i brendshëm? Si lidhen këto pjesë bashk? Këtu na vjen në ndihmë një model vërtet i fuqishëm nga terapia kognitive e sjelljes, i njohur si trekëndshi mendim, ndjenjë, veprim. Ideja kryesore këtu është sa e thjeshtë, aq edhe transformuese. Mendimet, ndjenjat dhe veprimet nuk janë ishuj të ndarë. Përkundrazi, ato janë si tre kërcimtar në një vale të pandalshme, ku secili ndikon lëvizjen e tjetrit në çdo moment. Le ta shohim këtë në praktik. Imagjinoni, e njëjta situatë, një takim i rëndësishëm anulohet në minutën e fundit. Në rrugën reaktive, mendimi automatik është nuk më respektojnë. Kjo ndes zemërimin dhe rezultati është një email i ashpër. Po shikoni rrugën tjetër, atë të vetëdijshmen. Mendimi ndryshon. Ndoshta diçka urgjente ka ndodhur. Kjo sjell kuriozitet dhe një veprim konstruktiv. E shihni? E gjithë loja ndryshon te ai mendim i parë. Okej, teoria është e qartë. Por si e zbatojmë këto në jetën tonë të përditshme, kur jemi në mes të betejës? Le të flasim për disa mjete konkrete, shumë praktike. Mjeti i parë dhe ndoshta më i fuqishëm është trupi ynë. Trupi nuk gënjen kurrë. Shumë përpara se mendja jon ta etiketojë një emocion, trupi e ka ndjer tashmë. Ai tensioni në nofull, ai është zemrimi që po troket. Ajo nyja në stomak, ai është ankthi. Ato janë sinjalet e para, të dhënat më të pastra që mund të marrim. Hajde, le ta provojmë për një sekond. Pikërisht tani. Bëni një pauzë të shkurtër dhe skanoni trupin. A ka ndonjë tension në shpatulla? Ndonjë shtrëngim në nofull? Thjesht vënë re këtyre sinjaleve. Ky është hapi i parë drejt vetëdijes. Tani, për ata që duan të thellohen edhe më shumë, ekziston një mjet tjetër fantastik, ditari emocional. Mendojeni si të bëheni detektiv i botës suaj të brendshme, duke shënuar situatën, emocionin, mendimin automatik dhe reagimin fizik, pas një kohe fillojmë të shohim modele të qarta. Kjo na jep një fuqi të jashtëzakonshme për t'i parashikuar dhe menaxhuar reagimet tona. Dhe kur fillojmë t'i kuptojmë këto modele, atëherë arrim në hapin final, atë mod transformuesin. Kalimi nga reagimi i verb automatik tek veprimi me qëllim.
këtu qëndron fuqia e vërtet. Kjo është thelbi i gjithçkaje. Vedia krijon një hapësirë të vogël, një fraksion sekonde, midis asaj që ndodh dhe mënyrës se si ne përgjigjemi. Dhe pikërisht në atë hapësirë të vogël fshihet e gjithë fuqia jonë, liria jonë për të zgjedhur, për të mos qenë skllav i reagimeve, por arkitekt i përgjigje. Por si ta përdorim atë hapësirë në praktik? Ja një strategji super e thjeshtë me 4 hapa, e krijuar për momentet kur jemi nën zjarr. Hapi i parë, thjesht ndaloni. Merrni një frym thellë. Hapi i dytë, identifikojeni. Thuajini vetes, "Okej, po ndjej zemrim." Hapi i tretë, reflektoni. Si po ma mjegullon gjykimin ky zemrim? Dhe vetëm atëherë, hapi i katërt, zgjidhni një veprim me qëllim. Ky proces i vogël mund të ndryshojë plotësisht rezultatin. Dhe do ta mbyllim me këtë mendim të thellë nga Carl Jung, që e përmbledh në mënyrë perfekte gjithë këtë rrugëtim. Puna për të njohur veten nuk është e lehtë, por është absolutisht thelbësore. Kur ndriçojmë botën tonë të brendshme, ne marrim kontrollin. Ne ndalojmë së qeni të shtyrë nga forca të padukshme dhe fillojmë të lundrojmë me qëllim. Pyetja që mbetet është, a jemi gati të marrim timonin në duart tona?